Mirëmbrëma shiku të nderuar të televizionit të shtatë, jemi live në emisionin Pressing. Dy ditët e fundit ka pas zhvillime të jashtëzakonshme. E para është ajo pra çfarë po ndodh në veri të vendit, konfiskimi i pronave të shumë të kërkuarit, në këtë rast të Milan Radojčić, që është marrë si aksion, e që sot pra është propagandu nga pushteti si një levizje e fort e tyre drejt shtrirjes dhe vendosjes së ligjshmërisë në veri të vendit. Krahas kësaj, në Bruxelles, Besnik Bislimi tha që e ka pranuar, pra, ose e ka mirëpritur një propozim të Miroslav Lajçakut për çështjen e rregullore së re të BÇK-s që përcakton procesin si do të përdoren valuta e vetme zyrtare në Republikën e Kosovës. Këto lëvizje, sipas shumë eksponentëve të opozitës, shihen si lëvizje drejt arritjes së një kompromisi të rëndësishëm në dialog. Ajo çfarë shihet sot, pra, si kompromis i mundshëm i zotit Kurti, është pranimi dhe dërgimi në gjykatën kushtetuese të draft statutit për asociacionin e komuna me shumicë serbe, i cili ka gjasë që mund bëhet kusht tashmë i shteteve të Kuintit, pra cilat mund të blokojnë antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës në nivelin e ministrave të tyre. Për diskutu për këto zhvillime, sonte kam ftuar shefin e grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotë Rionar Bengoshi. Mirëmbrëma, zotë Gashi, mirëserë. Për ballë ti është Parim Ulluri, drejtori i Insiderit. Mirëmbrëma, Parim, mirëserë. Mirëmbrëma, mirëserë. Dhe kolegu im, gazetarin e të shtatë, Artan Berami. Mirëmbrëma, Artan, mirëserë. Mirëmbrëma, Leo. Zakonisht, kur politikanët bojnë veprime në veri, diçka ndodh në Prishtinë. Pra, nëse është një politikan, si zotë në thosë i dikur që pa ty me një barkë, me një... kishte zhvillime në Prishtinë. A mund të lidhet e njëjta situatë sot me ato që farë pëndodhë në qeverinë e Kurtit, apo jo? Po, aja që është vrejt në këto tri vitet të qeverisë e zotit Kurti, në raport me situatën veri, ka qenë gjithmonë një tensionim para një lëshimi. Pra, gjithmonë është kryu një situatë tensionume, pas ta është bo një lëshim, nuk e filluar me targët, me dokumentet, me krizën, me energjin, dhe marveshin e Bruxellit, pas ta i marveshi a Ohrit, pas ta i registrimi i pronës e kishës ortodokse, tashmo marveshja për qështjën e përdurimit valutës, dhe po ashtu marveshja për lejimin e mbajtjes e zgjedhjeve të jashtëzakonshme në veri. Pra janë levizje cilat tensionin për tensionuar dhe janë levizje cilat kërkojnë që të kryojnë një simpati momentale populore për të bërë një lëshimi cili do të kishtë një kosto matur të elektorale. Si deputet që një involut, pra, edhe në qështjën e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, nga informatat që keni, a mund të bëhet, pra, në maj kusht dërgimi i statutit në gjykatë kushtetuese që nuk kupton fillimisht qeveria voton në, pra, e voton qeveria fillimisht draftin e pastaj e dërgon në kushtetuese. A keni kësi informata, duke pas parasysh që jeni, po themi, pjesë e deputetëve që jenë të angazhuar në proces të antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës? Unë jam pjesë e delegacionit Kosovës në Këshillin e Evropës, në pjesën e asamblesë parlamentare të Këshillit e Evropës, pra, si përfaqësuesi i opozitës, dhe bashkarisht kemi bërë një punë jashtëzakonisht të madhe në Asamblejën Parlamentare të Shitut të Evropës, duke përfshirë këtu edhe Komitetin për Politikë dhe Demokraci, ku para 10 ditësh u votua raporti pozitiv i zonës Bakojanis që Kosova teftohet për të antarësuar. Më herët kanë qenë tri kushte, pastaj u arrit që të mbetet vetëm një kushti cili u plotësu. Pra kanë qenë tri kushte, kushti i parë ka qenë si kërkesa nga zonja Bakojanis dhe nga Komiteti për Politikë dhe Demokraci, ka qenë regjistrimi pronës së kishës ortodokse në Deçan, kushti i dytë ka qenë dërgimi i statutit në gjykatën kushtetuese dhe kushti i tretë ka qenë ndalimi i shpronësimeve në veri. Pra, këto ka qenë tri problematikat e theksuara dhe të vërejtura dhe në raport. Pastaj, me një negocim të vazhdushëm, kam rrinë e pikën ku dy kushtet jenë hequr
përkohësisht dhe ka mbetur vetëm kushti i regjistrimit pronës së Kishës Ortodokse, e cila është regjistruar dhe pastaj është premtuar që në Komitetin për Politikë dhe Demokraci dhe në Asamblen Parlamentare, cila do të mbahet tashmë është vendos në randitë me datë 16, do të jetë në votim antarësimi i Kosovës. Pra, duhet merret vendim në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës, ku janë të përfaqësuar 46 shtete, të votohet me 2/3 të deputetëve të pranishëm për të rekomanduar Komitetit të Ministrave, i cili mbahet me 16 maj, 15 ose 16 maj, varet se cilën ditë do të jetë ose nëse do të jetë në randitës në Komitetin e Ministrave. Pra, asaj përket Kuvendit të Republikës Kosovës, puna jonë përfundon me kalimin e raportit në në Asamblejnë Parlamentare, ne kemi premtime që do të kryet kjo, kemi takuar udhëheqësit e grupeve politike. Pra nuk e dini nëse ka pas lëvizje në vendet e kryetit? Ka indicje që ka pas. Ka indicje për çfarë? U raportua edhe mbrëmë se ka pas një kërkesë që të dërgohet para votimit në ministerial, pra në Komitetin e Ministrave me datë 15 ose 16 maj të plotësohet edhe një kriterë që do të ishte dërgimi i statutit të asociacionit komunave me shumicë serbe në gjykatë shëtuse për opinion. Pra, kjo nuk është zyrtar, nuk është komuniku zyrtarisht, por ka indicje se diçka e tillë mund të ndodhë. Okej, kisha mjalon parimit dhe Artonit pjesën e pyetjeve, pra edhe për çështjen e dialogut, edhe për opozitën e LDK-s, pra vetë LDK-n përballë këtyre zhvillimeve. Parim. Po tash më ne që u bën rregull që sa të që për ankojnë opozitor që për kritikojmë shumë për opozitarizm dhe but, ndoshta dhe për krasojmë shumë me opozitën që e ka po Zotë Mikurti, po për e vrej që opozita shumë po ndihmën në procese në të cilat po kalen Kurti. Në menaj që Kurti nuk ka qenë në moshën 18 vjeqare kur ka qenë në opozit, i ka njoftë gjanët njëtë që shpoj përshkun Zotë Mikurti që nuk mundesh mua ndërsu në organizata ndërkumtore, pa i njoftë marveshe ndërkumtore, nuk ka qenë minoren kër e ka kolë Kosovën duke i kundërshtu këtu. Onë menaj që dërgimi në kushtetuse i zajednicës për opinion nuk është veprim ju alarmant. Onë menaj që është veprim alarmant që opozita ishtë dasht me dalë në protesta. Onë menaj që tuka që është donë manastirit të deqanit, jo me protestu kunder manastirit, po kunder një mashtrimit të madhë për mes të cilit Zotin Kurti ka orë në pushtet. Për shkak që duke qenë kritik i madhë, duke paralemru një rrezik shumë të madhë që po i ka nëuset Kosovës me zajednic, edhe me foljën e tukës manastirit Deçanit, Zotin Kurti ka kriju simpatit madhët të qytetarë të Kosovës. Nëse këthejmi para shumë vitësh, Kurti është po si shpëtimtarë, edhe i ka akuzu gjithë pushtetarë që po e shesin Kosovën, po i falin tukë manastirit, e ka quajtë vendimin për tukën, për manastirin, e ka quajtë si vendimi i kohës Miloševićit dhe ka thonë që këto vendime nuk kanë vend në kohën moderne. Tash, Zotin Kurti dha urdhër për ekzekutimin e një vendimi të Miloševićit dhe nuk përshohëm opozit të brutale, në kuptimin parimur. Nuk po tham që opozita du të me shku tash edhe mi a gjujt një shishe ujë, ngoj që shë a gjujt ke Kurti i sa Mustafës, nëse nuk e bojnë këto, po nuk po shë as protest, nuk po shë as reagim, du më thonë, këto veprime po kaluhen si ju alarmante. Okej, pra është një kritike vazhdushme, parimi përmenet disa, pra është... Disa për elemente... Që si sta parimi, pra jo protestohet për kunder manastirit, për protestohet kunder... Disa për elemente që sot i lori përmenet këtë jënë sakta, dhe mendoj se është drejt konstatimi ti se Zoti Kurti nuk ka qenë adoleshent, kur i ka bëtu qëndrimi politike dhe kur i ka bëtu veprime, i vetëdijshëm mërshqellim final ardhin pushtet me çdo kusht. Dhe pastaj, kur ka arën për shtetë, tash për përbalët me problematika që i ka kryu vetë. Por gjithësësi, unë mendoj dhe jam i bindun që nuk është rruga e politikë bomjes dhe opozitarizmi që i ka bozit Zoti Kurti që na duhet me kultivu në Kosovë. Po ka dhe me të atyre, në thashtë dhe nuk po tham që duhet me gjëvujt me shishe me ujë, që është ka vëbruaj. Aja është një rrugë e dëmshme, aja është një rrugë problematike për ju që e keni përcjell në vazhdimësi mediat, e keni përcjell takimet, ka qenë të mërshme se qëfar gjuhë kanë përdorë dëputetet e vetëvendosjes kur ishin në opozit në takime ndërkomtare.
e të mërshme. Qeveria korruptume, sistemi korruptum, qeveria kapne, qeveria kushtutuse, fjallë që veshërbje e theke. Pra, diskursi që e kam përdor, ai diskurs nuk përdor atë për neve. Për e dhe kësë nuk është përdor kur, dhe për i sa jam unë në delegacionet të ndryshme të Parlamentit Kosovës, nuk përdor atë aspi partive tjera. Për e vetë vendosis, e kom dëgju në vazhdimësi dhe moj me citu me emna deputet kur që ka bërë. Ka asë një thire për protest nga opozita, për shambull, na i shohëm në venet tjera protestojnë për çmime, dhe më thonë, këtë Evropën pat protesta me traktora, i blokun, Zvicër, Francë, Gjermani. Na jemi në... Se në Kosovë nuk ka parti opozitore që i thret njerëzit në protest, duke njës për çmime, tokës për manastirin, zajednicës, mi informu njerëz në përmjet protestës. Na pohim në një fazë, ku jemi në fazë elektorali, për e mi në 10 muaj të fundit që shqeverisës dhe opozitarizmi që ne kemi përcaktu si politik berje në Kosovë, ka qeni një modeli tjetër, ka qeni një modeli të një qasje konstruktive dhe propozuse, cila ka qenë, ka marrë një përgjigje refuzuese në vazhdimësi për qeverisë kurti. Duke fillu, nëse ju kujtohet, që në propozimit për menaxhimin e krizës me Covidin, pastaj me propozimit për menaxhimin e krizës ekonomike, me propozimit për menaxhimin e krizës me krizën energjetike që po vinte, me gjitha propozimit në vazhdimësi dhe asnjë prej tyre nuk është marrë. Bile zoti Kurti në vazhdimësi prej prepotencës dhe ndjenjës së gjithë pushtetshme që kishte marrë nga një rezultat të jashtëzakonshëm zgjedhor, dilte edhe tallej me deputetin Kuvendit të Republikës. Pastaj kur e kap ke zori, vekja dhe u dorëzoi si pula. Pra, kjo është mënyra se si zoti Kurti e bën politikën, që është një mënyrë e gabuar dhe nuk duhet të replikohet. Por a duhet të që opozita të ketë veprime ma të fuqishme, pajtona që duhet ketë, a është dashtë të jemi ma agresiv në kuptimin e opozitarizmit, a mund të ketë hapsirë për diskutim, por cilat janë elementet dhe veprimet cilat ne i kemi marë. Ne kemi qëndru gjithmonë ne me disa principe. E para, që të jemi konstruktiv dhe propozus, e dyta, që në rast se sistemi rrezikohet, që të jemi të kundërshtues dhe drejtojmë rastet në gjykatën kushtetuese. E treta, që në vazhdimësi të mos lejojmë që të kapet sistemi dhe të bëjmë opozitarizëm nëpërmjet kontrollit parlamentar. Pra, mekanizmat që i ka një parlament përveç elementit përfaqësues, elementit përzgjedhës. A ka pas frikë për Kurtit në këto 3 vite, për shembull, taburri i vetëvendosjes thotë që LDK, PDK dhe AK nuk është që janë konstruktiv, por janë frigatsak në raport të kundërshtimit për Kurtin, për shkak që friksohen që këtë komu rritë ma shumë, komu prej 50 në 60%. Më shumë ko frikë se sa konstruktivitet. Ajo është deklaratë të për cilat unë asë nuk i marë seriosisht, me thonë drejten, ato e në deklarata. Ne kemi bo Komisionet i More. Komisionet i More për energji elektrike, komisioni cili ka dhonë rezultat disa prezitorëve të lartë televizijës vendusi së djenara, e së të nënhetim. Kemi bo komisionin hetimor për rezerva shtetërore të cilën vetëvendosja e ka bloku dhe sabotu prej fillimit, sepse aty është një skandal i jashtëzakonshëm. Skandali me rezerva shtetërore dhe menaxhimin e tyre është skandal i jashtëzakonshëm. Ne si Lidha Demokratike e Kosovës e kemi kërkuar formimin e këtij komisioni, është udhëheqje nga Partia Demokratike e Kosovës, sepse kështu është formula që e përcakton Kushtetuta e Kosovës dhe ligji për komisionet hetimore parlamentare, dhe vetëvendosja e ka sabotuar në vazhdimsi derisa ka mbërrit në pikën e fundit ku është te kalu afati ligjor në cilin këtë komision mundet me kry punën e vetë. Pra, e ka bloku punën, e ka pa aftësu punën, po ne nuk do të ndalimi. Kemi vazhdu me komisionit tjera hetimore. Tash e kemi komisionin hetimor, cilin vetëvendosja nuk po pranon me formu. Komisionin hetimor për kontratat një burimore. Dhe kene parasysh që kontratat një burimore janë afer 1000 kontrata që Livizja vetëvendosit qeveria Elbin Kurtit i kanë nënshkruar për audiencën e gjonë, sepse për ju e di që ka e kuptoni se që ka në kontratat një burimore. Kontratat një burimore është ministri i thirë dhe dostat vetë dhe i thotë, hajde ofromni sa për lypni me voqët punë. Dhe ja u japë pa konkurs, pa tender, pa kur gjohiq, dhe fillojnë me ekzekutu punë. Dhe kjo është dukuri jashtëzakonisht e shfaqur të vetëvendosja. Pra janë rrëth 200 milion euro të cilat Lëvizja vetëvendosje i ka bonë në mënyrë të drejt për drejt duke abuzu me bugjetin e shtetit. Dhe nuk po lejon që të formohet komisioni. Ka 3 javë që ata nuk i qojnë emrat e vetë në komision dhe komisioni nuk po mundet mu formu. Edhe përsa është të drejt kushtetusim, me 20 në nëshkrimi, me automatizm duhet formohet komisioni. Lëvizja vetëvendosje po e blokon. Sot patëm një debat tjetër parlamentar lidhur me menaxhimin e libra o shkollor. Edhe aty është një skandal tjetër i rëzakonqëm. Pra, në aspektin e qeverisjes mbranshme, qeverisja Kurti identifikohet fillimisht me paftësi vitin e parë, vitin e dytë
me tendencë të kapjes e sistemit, duke ndryshuar ligjet dhe bo ligja antikushtetuese, jemi detyruar në vazhdimësi me ndërgu ligjen gjykatën kushtetuese, të cilat gjykata kushtetuese në vazhdimësi i ka shpallë ligja antikushtetuese dhe vendime antikushtetuese, dhe tashmë në vitin e 3 dhe në vitin e 4, s'ka vrejet është kontratat një burimore dhe abuzimi masiv në bugjetin. Nuk janë edhe nuk do t'jenë ndoshta dhe temat të fushatës elektorale, me që kryeministri Kurti gjatë kësaj kohe e ka zbulu që veriu, populizmi, ushtria, investimet në ushtri, policia, aksionet policore janë diçka që rrisin adrenalin për mbrana elektoratit të ti. Pra, nuk është të marë shumë me këto që e thatë jo. Dhe pikrish këtu, unë kam kritikën për opozitën. Pse? Sepse në opozitë nëse i dëgjën deklaratat, pa dallim, të gjithë thonë që kryeministri është, si më thonë Albin Kurti, është kryeministri më i rrezikshëm që ka pas Republika e Kosovës. Kur i pyet opozitës se çfarë po bëni, ata thonë inshallah i kryen marrveshjet, do më thonë me Serbinë, Zajernicën e këto që pjesa e opozitës ka PDK. Po, jo, kur vim në pushtet, kur vim në pushtet, si më thonë, i kanë të kryme. Kush më on pushtet? Çka është elementi, çka është elementi? A mos u pajtu më ne edhe ty? Veç të kryu të bëj në rreth. Okej. Elementi dytë është konsistenca. Do thotë shkon kryetari i juaj Lumir Abdigjiku, e mani fjalim shumë të bukur në kuvend, i cili mirë pritet nga qytetarët, nga gazetarët, edhe një dy javë zhduket, a shkon skem, a shkon hiking, nuk e di. Do të thonë zhduken. Nuk përcillet tema. Vjen Martin Berisha, intervistohet 8 orë, del një postim që atë edhe u kry. Enver Petrovsin për një fjalë goje dëshëmëtën të tonë, del Martin Berisha 8 orë, intervistohet, opozita, si më thonë, heshtë edhe ka problem me konsistencë, sepse këtë opozita është turatura. Elementi të rejtë që shumë e rëndësishëm. Nuk kumë pa asë për lidhës demokratikë të Kosovë që të ketë qëndrime të qarta për tema të cilët Albini është të i ba. Nuk kumë pa që ka temë, si më thonë, qëndrim të qartë për Zajednicën. A du të mu ba, zdu të mu ba, po gjithmonë është një përgjigje, le të kësë për ne është mëndësi që Kosova të ecë për parat, kemi qeveri funksionale dhe... Kemi vendim këshillit për gjithë shumë. Jo, qendrimin e kem qartë. Qendrimi nuk është i qartë. Jo, do të nisi shikon deklaratat e LDK-s, qendrimi për Zajernicën nuk është i qartë. Për manastir, shumë i qartë. Për manastir nuk ka qenë i qartë. Shumë i qartë. Prandaj edhe reagimi kur po ndodhin këto që po bën zoti Kurti, edhe i LDK-s edhe opozitës, domethënë është i mjegullaft. Një element tjetër për të LDK edhe të opozita e LDK-s, edhe mandej mund me shku në debat. Unë kam së gjuhë komunikim politik, kër e dëgjoj zotin Abdigjiku duke folë në kuvend, a i ma shumë i ngjan Albin Kurtit se sa Ibrahim Rugovës në komunikim politik edhe në retorik. Ma shumë i ngjan Vjosa Osmanit se sa Isa Mustafës. Pra, është një tendencë e LDK-s me imitu Albin Kurtin edhe më shkëput, si më thonë, prej do elementet dhe pejtë njëzë mrena LDK-s, apo qka është të ndodhë? Asë njëherë. Pse? Për isim për i të parës. Është e vërtet që Zoti Kurti në valen e skandalive dhe problematikave të kryuan qeverisin e brendshme në Kosovë, ka gjetur një stërhim të përkohshëm duke kryuar krizën veri. Për këto pajtohemi, por krizat nuk jenë bërë sot. Qytetarët e Kosovës janë ma inteligentë se sa mundohet me i përshkru dhe ofendu Zoti Kurti. Juve e kujtohet, kriza e kryuar nga Zoti Kurti para zgjedhjeve lokale të vitit 2021, ku blokuan për disa javë policët e Republikës Kosovës, në veri dhe Zoti Kurti atëherë përkrahja për qeverinë dhe për policët ishte në maksimale. Më thonë se ishte hera parë që u blokuan në qeverisin e Zotit Kurti dhe përkrahja maksimale dhe u bo për të ndikun zgjedhjet lokale. Rezultatin e dini. Qytetarët e kuptuan se kjo është një lojë Zotit Kurti, dhe ju përgjegjen me votë. Pra tema nuk do tjetë veriu, po thu, po ka nukon këto temat ekonomike? Vota e qytetarëve Kosovës për Zotin Kurti ishte votë refuzuese në zgjedhjet lokale. Pra Zotin Kurti mbreu me mbjetun Podujev, mbreu me mbjetu me Ardë në Gjilan dhe në Kamenic. Mi gjithatë, Zotin Kurti nuk ka garu në ato zgjedhje, Armen, të edhe që... Që kjo pak ndryshon, dhe thotë. Nuk Zoti Kurti ka qenë barsi fushatës, Zoti Kurti ka bo vetë, bëj këto lojnat bilard dhe utalë këmi qëtarë të Prishtines personalisht. Po, është ndryshon pak lokalet me të përgjithshme. Personalisht ka qenë i përfshirë.
Çka po du me thonë unë, është se Zoti Kurti, makinacionet që po i bën veri, qytetarët e Kosovës nuk kanë një shpërblim me votë. Sepse është e panevojshme që të krijohet një krizë. Dhe për 2 vite, Kosova të jetë në sanksione ndërkombëtare. Dhe sot ekonomia e Kosovës të jetë në krizë të jashtëzakonshme. Prishtinën, të veç merrni Prishtinën, edhe shkoni në vendet ku ka pas jetë, ku është zhvillu aktivitet ekonomik, kafet, baret, rruga B. Shkon Bramje thot, shko te kafet e vogla thot. Për shkak të Zotit Kurtit? Nuk ka pare. Prishtinën e keni jo, ego kretore jo. Nuk ka pare në treg. Problemi është se nuk ka pare. Pra ekonomia po performon shumë keq. Ose kam pare, po më frikëzon me investu. Zot, pare kur nuk rritet është munges pare. Ata që kanë një shumë caktuar pare dhe nuk janë gjendje me shpenzu, nën kupton që ata janë në panik. Pra, ekonomia më shumë funksionon me pritshmëri se sa me numra real. Pra, pritshmëria është negative për performansën e qeverisë. Çka po më thonë është se Zoti Kurti në këto vite e ka tërheqë parën nga investimet publike, ka fillu vitin e fundit me dhonë parën në përmjet tenderave në burimor, dhe në të njëjtën kohë të gjitha financat që janë tashmë mundur me mbri rreth 1 miliard euro, që është dashur me ardhë si në formë kontrate, në formë donacioni apo në formë huaje, kredie apo çfarë formë tjetër. Ne jemi në prag të luftës kur njerëzit e dëgjojnë këtë narracion të kryeministit dhe të presidentit. Që kjo është rikthimi në fushën e narracionit. Kjo është modeli, kjo është modeli i qeverisë së Zotit Kurti. Dhe qytetarët e Kosovës tash po mbrojmë te pika kyçe e interesimit tuaj dhe besoj se gjithë secilit prej neve, qytetari i Kosovës kur të shkojnë në zgjedhje brenda këtyre 90 muajve, kur do të shkohet në zgjedhje, kur shkojnë te kotia votimit, do ta ketë një dilemë. Edhe një vlerësim. A është i kënaqur me cualitetin e jetës që e ka pas 4 vitet e fundit? Edhe kanë do të më votojë qytetari? A pret? A pret se për 4 vite të ardhme a don që në 4 vite të ardhme mbyjë përsërit i njëjti model qeverisës. Ata do të ushtrohen. Ai kontë që e votoi qytetari i Kosovës. Ky veriu do thot ku ka kthyer. Çka ndodh mas në sen i prillit? Çka ka kthyer? A mostrohet pyetja çka janë opsionet tjera te kutia votimit? Po flas për perceptim, se ti e din çka mendoj a ka kthyer ajo. Po po. Po flas për perceptim, do thot Albini po arrin me imponim, po arrin me imponu perceptimin e vet, që shka arrit edhe në opozitë edhe tash, të para me ndohë kësa ka qenë opozitë, ka shpik tema, i ka shëndru në kauz, edhe shkoj kësi kam i kazë, se kënë se kjo botë, unë e më zvetën, me kërë që kam. Ka rajt, njeri që ka mashtru mas shumë ti. Prap me i punu tema për cilat njetë, njeri që ka mashtru njeri që ka mashtru mas shumë ti, në historinë politikët Kosovës është Albin Kurti. E sta të lëm pak me vedije të gjitha kauzat e reta. Abdigjiko edhe Lëdëkëja. Me çfarë tema po mirën, e kom po Abdigjikun për shembull, kohëve të fundit është marr o karon sy për shkak të një takimi pune, ku i kanë në kryetar në gati 1 kilometër larg. Në tavolinë ku shihet ato si autokrat, si lider i Korez të Veriut, që është kritiku shumë. Besa jo, ti e din që s'është ashtu. Jo, o ko po. Se ka as mundësi, se ka as mundësi në vas si alejon lidhe keja me konot punë. Po mi e keqë, o konë, Arber. Po mi e keqë, o konë, Arber. Po mi e shumë e keqë. Besa e keni kritiku. Nëndë, e kom po në dy intervista, Abdigjiku merët me analista që e kritikuin Abdigjiku, në të kanë rrugën 1500, e kanë rrugën 2000. O janë të këshyrë matës. Përsta përfëndaj, këta flajnë të nditën, shohën natën, flasin në studio televizive, një debat të rrugë që e prodhën kryetari një partije politike. Unë në menej që kjo nuk është përgjigja reale e Abdigjiku ndaj Kurtit. Tash, na kemi po Kurtin kërë kërë në opozit, Kurti ka folë që shto. Shamull, folë ke për Batan Stanishiqin. Ka të zaj ke prallën e tina, kë banë kështo, kë kështo, edhe njerës kanë menu që... Shpionat të ke... Po, shpionat mshifën në studio televizive, një që kërë të ke për gjust vendosin në Lustar. Pra, aty ku ka dritë ma shumë... E në pozitë kërë vonë Kurti, në kena menu që kërë e ka vesh për Batan Stanishiqin në thonjë. Po, duhe, kërë e në pushtet, duhe që e ka për krej. Tash, kusht i garantën gazetarët e Kosovët që Zotni Abdigjiku nuk e ka vesh për analistët e pushtetit, që ka zënë që shflenë ditën e sa paguhen, po kur të bëhet kryeministër, nëse veç bëhet, gjithë gazetarëve profesional dhe të pavarur, kom ju thonë gazetarët paguhen nga opozita me 1500 euro, 2000 euro. Dhe më thonë, kjo e banë pikërisht njëjtën që e ka më Kurti. Nuk mendoj se është ashtu. Nën tre, për shembull, te Abdigjiku, që ka bënë sy, është modeli i opozitbërjes i ngjashëm me Luzimboshën.
Në më tha, konë fokus një zyre të mirë, të jeshme, një zyre luksoze, të abinit, ka vjosë, të tjetë, për cakëshën e dikun. Të ke një analist i Shqipnis për Lërzim Boshën, të ke kë nuk o nevoj të ke maon për shtetë, të ke kërën e mirë po, shpinë e mirë po, zyren e mirë po, këj kryti sekretori opozitës. Arë Abdi Gjiko, e konë fokus zyren e vetë, luksoze ato, e promovan, kujnë do mi prinje njeri. Ajo që kemi bot, dhe të fjasim pak se tash... Apo komentoj që dojë që të tha? Po imre njështë në fashtë të shë, të shë thamë, është kretore... Njënë më thuni se si Vjosa, tjetër nënë si Albini, tjetër nënë si Lëzim Bosha... Po të konë si tonë, në se si tonë atë ere diska paska... Në thashtë si Vjosa, për mu është, për i me, e palu gjekshme, që kretore një partije me folë sa kanë rrugën analistat. Aja është një qështi për cilë mund diskutojmë. Nëse dikush ka folë kunder tina, ti të sekretorë, i partije kime folë, për kurëtën. Nuk, aja është një qështi për cilën mund diskutojmë, por në princip, kur flasim për opozit bombin e LDK-s, pra apo e përsëris edhe herë, prioriteti parë ka qenë ruajtja institucionale, në përmet dërgimin të rasëve në gjykatën kushtetuese. Prioriteti i dytë ka qenë propozimet konstruktive për ruajtjen e interesit qytetarëve, përmirësimin e ekonomisë dhe kualitetit jetës. Prioriteti tret ka qenë dhe vazhdon të mbetet kontroli parlamentar mbi qeverisjen. Dhe kontroli parlamentar mbi qeverisjen është momentumi ku ka rezistencë të jashtëzakonshme mbi qeverisë. Mundohen me çdo kusht, me parandalu kontrolin parlamentar. Nuk ka marrë në kushtësisën e LDK-s, por edhe të PDK-s, edhe se cilës parti opozitare me rastet që i kanë dërguar në gjykatën kushtetuese. Ajo ka qenë një prej veprimeve më të mira që ka bën opozita. Edhe komisionet e morë parlamentare. Ajo është e mirë, apo nuk po e mohojmë. Edhe zbulimin e aferave me kontratat në burimore. Shumë projekt ligje që plot që plot çështje tjera që do dalin. Te zbulimi i aferave është e interpretueshme, më ne që opozita është dashur me zbulu më shumë afera. Në kaluan ka pas opozit, është që gati jo për jo, ka denoncuar njerëz me emna, kompani me emna. Ajo është abuzim me emna. Na jemi të fol për sistem. Ata kanë rrejt. Në nuk mune me rajtë ashtu. Jo, po flasë edhe për kuhin e Isa Mustafës. Kërë konë kretori opozitës Isa Mustafa, kretori LDK-s... Opozit bomja është bo... Deklaratat e ti kundër Shikot... Opozit bomja është bo sistemore, po sepse Shikot ka qenë problem në atë ku. Po ta shiki problem të ndërrus të Hysem Dërmishet e të Lipon Aliot. Po, është... Kërë kush LDK-u nuk ja përmen emrin atyne. Është lista e të ndera, përsa ke mu komisionit e mu parlamentar, komisioni... Ti po thosh lista e përmeni jo tjirë. Jo, jo, jo. Po i më njëti përmeni dhe LDK-a, në tjirë protest për ta LDK-a. Jo, parem, klutë, veslem ta përfundoj. Nuk është ashtu. Jo, kritikohet që nuk përmenen e emra, pro kush jenë përfitusin. Isa Mustafa ka qenë brutal. Kush jenë oligarket e rritë, këtë e ditë aktual. Këtë e senca ku do të ndohë për plasja. Na kemi zbulu fenomenin, identifiku, zbulu, verifiku, dhe tash duhet komisioni i të morë me personalizu. Pra komisioni i të morë personalizu në kush sa ka morë. Edhe për komisioni i të morë tash dalin kompanit se cila me emen, me mbi emen, kur e ka morë të ndinja sa e ka morë. Po është edhe një fenomen tjetër. Nësa atër o konë problem shiku i PDK-s, sa të ki problem shiku në Deu Namihalit. Po, thunë za shiku. Po, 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 për te, ma tash është ma problem sa shiku në kodë në vitin 2024. Abdi Gjiku për e shë që nuk e ka guzimin e Isa Mustafës. Po është vështirë me zbulu dhe këta jënë te për rezistent. Është kontratat e kualifikuare sekret shtetëror. Kanë kualifiku me dhjetra kontrata sekret shtetëror vesë për media. Që i mbron ligji, pra nuk... Vesë për media. Pra ky është problemi tjetër. Kur kanë ardhur pushtet e kanë zbulu të gjitha ato që kanë qenë. Bile, shef, na kemi qenë bashkë në opozitë bashkë. Çfarë ministrie në bokë të sekret shtetëror? Jo, këto mos. Në tana ministri. Gjitha ministri. Në tana ministri. Të edhe ministria e infrastrukturës, edhe ministria apo. Gjore, se ajo për mja qita të sekret shtetëror. Është procedura, është tizi për kualifikime së kanë. Ka një procedurë. Është një procedurë, po ta është një përsta po kërkojmë në me e tu. A është një procedura, a është kone nëvëshme, a është kone asyshme. Edhe është kone përmes nivellet naltë. Cilë është kosë benefiti. Përmes kërëministët, ministrajdut me... Në komisionet të timore parlamentare. Se në debatet që patëm në mbjene dhe fundit të kryesisë e kuvendit, punë e kërkonim që ti vazhdojtë dhe për tre mujë mandati komisionet të timore për rezerva shtetërore, ato i kishin dy argumente lëvizjave të ndosja. Argumenti i parë thoshte që nuk lejon ligji, që nuk është e vërtetë. Ligji thotë brenda 6 muajve duhet të kryhet hetimi parlamentar dhe të dorëzohet raporti. Por sa i përket vazhdimit të mandatit qëndron i heshtur. Por nuk thotë nuk mund të vazhdohet. Tash varet për vullnetit politik, që ishte elementi i parë cilin e debatum, sepse këta e sabotuar me qëllim
punën e komisionit që të mos zbuluohen aferat e jashtëzakonshme që mbrojnë deri te Albini dhe te Besim Bislimi. Pra janë ato që ka dhënë deri tash. Mbrojnë deri te Bislimi dhe Albini. Rezerva, abuzimi me rezerva shtetërore, po. Të dytë. Të dytë. Po është ajo arrestu, që pa temin e i... Në Ridvani. Ata tjerë që në të lidhën personalisht në ta. Po dhe procedura tash... Që të keni problemi një lidhë kjo api, harrani amë. Lidhët, po Qa ka rëndësi për mu emri? Emrin e identifikon prokuroria Ashtinburg. Për mu është më rëndësi me zbulu, me rroj fenomenin dhe me gjetë deri ku kam rri thellësia problemit. Pastaj është gjykata prokuroria që gjykon pajtorin e pajtorit. Te more, ka pas shumë te edhe vetë edhe element çtu. Okay. Se është jashtëzakonisht sensitiv politikisht. Po. Qendrimi i kryetarës së grupit parlamentar Televizion Vendosje tha, jo tha se bojmë tha se na s'do me po. Tha se bojmë tha se na kemi shumicë të madhe, kur s'ka pas si shumicë si mund të bllokoj. Tha shkaj të fol. Dile u pa kutinsin, a e normal që e të fol. Ky kuvant, ky vend ka pas shumicë me 90 deputet. Si ka mujtë me bloku çdo gjë se ka bloku kur. Po qeveria më e madhe me vota të deputetëve. Po se ka bloku. Na me lëvizjen e vendosi kemi bë komision hetimor për lobimin edhe kemi detyruar presidentin me orë raportu. Presidentin. Edhe është diskutuar në komision dhe nuk ka pas rezistencë as pikë PDK-s. Është diskutuar që në rast se nuk vjen me urdhëru me policinë pru. Presidentin. Tashti nuk do në melonë Ridvonin marë më raportu, zonë melonë Rezetën marë më raportu, zonë melonë marë Kekun që i ka po 120 milion euro prokurime një burimore, zonë melonë Posën marë më raportu. Pse? Sepse kanë vjedhë. Këtu është problemi madhur. Ata nuk lejojnë kontrolin parlamentar. Jo po thoni për këta. Arben, të komisionet... Ata po thonë na kemë fakte. Që dush dalimi, se mundër me thonë mush me thonë që ka dush. Albini ka thonë gjithçka, s'ka lënë gjopa thonë, që është të faktit me letra. Na kemi shku në letrë zyrtare, 3 muaj kemi bo me e morë me kërkesë zyrtare prej KRP5 listën e tenderave një burimorë. Mas 3 muajve kemi morë listën, dhe kur kemi morë listën, ka ndalë të gjitha. Ato nuk mundën mi zhduk. Ato mundën mi zhduk. Ato është e mbushën me tendera një burimorë. Edhe me tendera që përfshin aferat noja korruptive, kohën e përparim Romës. Shef, tash, jenë dy elemente që du me diskutu këtu. Që maherët e publiku, me ki për pastrem e emergjant qytetin, ne njeri i afrë të Lutëkës, fitan të ndarë qindra mira e anë me procedur të negociuar. Jenë dy qeshte që du me diskutu këtu. Bobet jollë konkurojnë, kur disë tendere dhe kohën përparim Romës e Lutëkës. Jenë dy qeshte që du me diskutu këtu, për saj për këtë Prishtinës. Problemi madhor që vetëvendosja apo e bën si diversion për Prishtinën lidhet me vitin 2021 kur Shpend Ahmeti ka qenë kryetar Prishtinës. Jo, jo. Janë rreth 16 milion euro tendera në burimor. Problemi i dytë është tender 3. Problemi i dytë është komuna Prishtinës e ka kuvendin e vet. Na merrim me qeverisën qendrore. A e ta nëse ka mbon le ta japofshin hajrin, le të marrin përgjegjësi. Nuk jam tu i mbrojtur. As nuk i mbroj, hiç asnjëherë. Kur thon jetë i mbrojt, po vishë po thëmë që... Nëse ka bo, në ka bërë përgjësi. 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 Tender, njëri që s'ko drejt me konkuru, hisë në tender publik, që ka qeni dënuar për mashtrim për gojnë dhe publike, ka fitu tender 8 milion euro. Nëse ka bo, në ka bërë përgjësi. Unë po flasë për fushën e veprimit të cilën e mbulojmë na si institucione qendrore. Dhe Komisioni Hetimor Parlamentar është kërkuar për hetimin e prokurimeve një burimore në nivel qëndëror. Të gjitha institucionet e karakterit nacional. Nuk e di sa më në shmindo gjona kështo. Po le të shumë ka e kartë sistemi. Si parti politike, momentin kër kërkan me kriju një komision hetimor për qeverin, për partin tjetër, rivale, dëshme fulle dhe me njerës e to, me thonë, ka dalë një djame që i ka, nuk jeni këto për me vjedhë. Po dhe? Se nëse ti ngri komision hetimor... Sa mos përkujton që po imbroj, nëse kam bua abuzime, ja pofshin hajë. Përparim Romës, kush... Ja pofshin hajë, kush të që kam bua abuzime. Që a i ka njëri në zyret prokurimit që e ka të shfuqizu në licencën e prokurimit. Komuna Prishtinës nuk është shembull i mirë. Në më thotë, Lutëkë apo harran krimet e veta në të ndërë, edhe po ja kërkan vetëvendosjes me dhonë llogari. Thash, po bëhet lojë fjalësh me të ndërë. Unë menoj që duhet... Në të nga trupa të gjonat. Na jemi të folë për institucionet e nivelli qëndorë për cilat... Unë e veç po thamë që... Unë si i zgjedhur i popullit kam për të tyrë me imbajt përgjecë
për para institucionit që i ka zhjellë, pra kuvendi. Po vishë është edhe detyrë morale të shë, me kërkurë, mrena partijës shë, e kemë një kretor, që ka dyshime për vera korruptive, duhet të jetonë në djekën penalisht, kaq. Korruptunet të ndërë publik. Kuda që ka dyshime, kuda që ka dyshime, sa duke ty normale, 8 milionerë të ndërë, mi adonë të ndërë biznesmeni, që nuk ka drejt me aplikun të ndërë afore. Kuda që ka projekti më i madh i komunës Prishtinës është në dorë korruptive, duhet të jetë drejt me konkurrim penalisht. Kaç? Ktu mbyllet për mua. Un ku kam kompetencë të punësime është kompetenca në kuvendin e Republikës për institucionet e karakterit nacional. Do të kemi ndërsa komisione të diskutimin apo e pastrojmë burrin ton, ajo. Disa komisione të morë ku zonja Kusara, zonja Liga, po Mimoza thot që ato komisione veç i bojnë, nuk marrin pjesë në to, nuk ka verdikt, nuk ka etem, nuk ka çështje, nuk ka rezervë. Po s'kan ardhur deputetët të vendosur, tre muaj s'kan ardhur hiç. Veç do rezervë se kemi pa, njëtin pasion që kemi pas në të kaluar, domethënë për një shku xhanave deri në fund ose neve media ona kanik. Domethënë e keni kryqët mekanizmin e komisioneve të tjera, po tre muaj ditë. Në rast prej këtyre komisioneve të tjera ka përhënduar prokurori. Prej aty ka lind, prej aty ka rjedh. Po. Martin Berishaj, për aty ka lind. Për komisionet ta? Po. Gjetjet e komisionet janë dërzdu në prokurori. Aty ka lind, që s'ka. Edhe problemi shtetësisti, edhe problemi i certifikatës e siguris, edhe problemi i pareve, normalisht që janë bërë publike dhe për medjave, por dërgimin... Proceduralisht ka shtu për komisionet. Të gjetjeve të komisionet i morë parlamentarë janë dërgu në prokurori. E njëta gjënë do të ndohë, me Komisionin për rezervat shtetërore. E njëta do të gjotë të ndoha dhe ata e din. Ata e kam bukur. Nese do tishtë e kur gjotë, pse i blokojnë ata? Që po e supozojmë, po e morim si të mirëqen faktin deklaratën e Mimozës se Komisionet të timorën këtë nuk kam bukur gjotë, nuk vinë, nuk bojnë. Pse po i blokojnë? Pse ata 6 muaj ditë Komisionin për hetimin, me abuzimin, me rezervat shtetërore nuk kanë leju me bo punën e vetë? Kam bo parë, zdojnë ma me ditë, po planin e punës nuk kanë leju me aprovu. As planin e punës që është qeshtë elementare që duhet më kry qysh jave në parë. 6 muaj ditë nuk kanë leju më bo. Pra, ata jene në panik të jashtë zakonëshëm. Dhe si rezultat i abuzimeve, sepse me thonë drejtë nuk është prit që ka pas që ka shumë abuzime ose që ka që ka shumë abuzime. Sepse ka qenë mshefta nuk është demonstru shumë. Dhe kur shpërthej 200 e sa milion euro kontrata një burimore, shpërthej rezerva shtetërore, shpërthej energjia, tash libra shkollor, probleme tjera që jenë ekonomin që do të ndodhin shumë, që do të bëhen shumë shpejt publike. Kur konsistencë arben? Po ku ka konsistencë ma shumë nëse... Po s'ka o burë se ju e marrën e komision, 2-3 fjalime në kuvend, edhe ku gjo. Po që shku gjo? Nuk ka aktivitete, asë për shamën për para ka posë aktivitete të rinisë, aktivitete në për studio, në pëzorën ka posë protesta, ka posë peticione. Sot, okej, po masodit që a keni me bo? Se da është agenda e LDK-s masodit me i adresu qëto tema. Masodit, edhe deri sot, për qështjet e sigurisë institucionale, ndërgjimin, gjukatë shëtuse dhe fitimi rasteve, për qështjet e kontrolit dhe mbikëqyrjes kuvendit, komisionet e timore parlamentare dhe veprime tjera që janë në interes të shtetit. Për çështjet e përmirësimit kualitetit jetës qytetarëve, propozime konkrete cilat nuk janë kalu kurs është përkro asë një amandament i opozitës për herë të parë në historit parlamentarizmit Kosovës. Asë një propozim nuk është marë konsiderat. Kanë vendosë me poqa zhjithë e i kanë numrat që shtu funksionon demokracija. Protesta pësë s'ka? Nuk mund është me bo me zërë këtë punë. Protesta pësë s'ka? Protesta institucionale. Protesta kryesore është dhe tjetë vota. Mekanizmat e institucional. Njerës në shesh. Edhe për një sanë përsej që pajtuomi. Ashtë dashtë një ku, e arsyshme, që t'jepet një farë... Rehabilitim. Jo, një farë mundësie të dëshmimit në qeverisjen e ti, sepse njerëzit... Shka nëse i vynë dy mandate më dëshmu? Jo, kry, s'ka mo. Shka ka më dëshmu mo, me tana këto skandale, me sankcionën ndërkomtare, me krizë ekonomike, me konflikte për dit, me freksim të investitorëve të mundshëm,
sot po ndodhet luftë, nesër po ndodhet luftë, që 3 vjet që është pushtet, edhe gjysë viti më herët, çdo jo po bëhet luftë, sot po bëhet luftë nesër, kush vjen me investu? Po njerëzit po ikun sepse s'ka investime, s'ka investime publike, s'ka marrë kredive, s'ka dispersim të kredive, s'ka marrë donacioneve, s'ka dispersim të këto donacione që janë dhënë. Dhe ekonomia po ngulfatet, po shkon tut kur. Nëse shohim lëvizjet e zotit Kurti, pra tash në mandatin në vitin e fundit, pra në mujt e fundit fakt, janë 10 muaj maksimum mujt e fundit të këtij mandati, shohim që zoti Kurti ka lëviz tash, pra me një renon tenton me marrë temën e dialogut, dveriut, ku ai konsideron edhe në bazë motive që është më i fuqishëm vizavi liderëve të tjerë opozitar, dhe në anën tjetër po i përmbyll disa projekte infrastrukturore të nisura ndër vite, siç është rruga për Mitrovicë, kjo për shpërndarje, po skuqëllan, po skuqëllan asnjëna pikë. Po duket që po kanë edhe me 4 vite të fundit që më ishin këtu, pra me zoti Kraçuku. Në 30 të gjysë qeverisë të Albin Kurtit, që është ndihmë satare në çdo qeveri të Kosovës. Dhe gjatësisë çdo qeveri të Kosovës, në historinë e Kosovës. Cili është projekti që zoti Kurti ka bërë? Cili është rezultati? Shtrohet pyetja tjetër zotë Gosha. Për së cilën qeveri, për së cilën, pa dallim, mundesh mja gjet disa projekte, për mos më thonë me dhjetra, disa projekte që janë zhvilluar. Cili është projekti që ka bërë? Pyetja tjetër shtrohet. Ska nëse zoti Kurti i domë që i ka bërë. Ju mposh sërish me postime në Facebook. Pa investime fore. Ju mposh sërish zoti Kurti në zgjedhjet e ardhshme. Po. Me zero investime, por vetëm me postime në Facebook. Pasi e rrit. Është pak inoti shumë. Pasi e rrit. Se nëse të mposh me postime në Facebook, pa u vret asnjë fije investim, kjo është shumë keq për opozitën. Nuk ndodh ajo. Se ti ke shkruaj dy autostrada. Nuk ndodh. Ti ke shkruaj 10 investime publike. Ja kishë zgjodh dorën. Zoti Kurti ka ardhur në pushtet me mashtrim, siç vin krejt populist. Vin me mashtrim. Shtrohet pyetja apo rrem me mashtrim. Dhe qëndro, jo, nuk kush mund, ndalën Kurtin, mos me nejtë në mashtrim. Dhe për më leo të përfundoj, populistët, të gjithë të me qenë si është gjusë, në shkenca politike, populistët vinë në pushtet me mashtrim dhe tentojnë të qëndrojnë në pushtet me krim, me korupcion. Kjo është metodologjia. Shë populistët të thënë edhe Abdi Gjiko, Arben. Është personifikimi maj sakt i definicionit të shkenca politike ku populisti vjen me mashtrim dhe qëndron me krim po shpërfaqet me gjitha këto afera korruptive të qeverisë së populisti. Ura? Edhe qysh largohet? Prej pushtetit kur të lidhet me krim? Me vot. Veç edhe qysh bindën njerëz? Për me largu me vot? Bindën të bëhet debat në me ty sonte këtu. Kur në rrugë? Njerëz bindën të bëhet debat me ty sonte këtu. Njerëz bindën të bëhen sot të ditën debat në parlament, njerëz bindën të bëhen propozime. Patjetër, po sa pritan, sa pritani me dhon protestën, se kuptoj. Patjetër. Mund me dhon një protestë me 1000 veta. Lidha demokratike, lidha demokratike e Kosovës. Simbolike. Simbolike. Asnjëherë s'ka ra nuk e rrezu se pastaj po kaloj të ajo pjesë. Asnjëherë. Nuk ka ra qeverit për shkak të protestave. Ka pas protesta ku janë vrarë njerëz në Kosovë e qeverit kanë vazhduar. Kur ti thotë se më protesta ka. Ka rrit, do të thotë ka rrit. Se ka ndërtu e ka rrit me konsistencë partinë e tij. Kur tilla në qeveri ka dhënë dorëheqje për shkak protestave. Asnjë heq kur. Moraj nuk jep mas ditë. Ajo vro, dialogu i ka zhduar ben. Pritjet e juaja janë që mas ditë më dhon dorëheqje. Dialogu, dialogu po janë bllokuar disa tema, për shembull demarkacioni, asociacioni janë bllokuar me protestave dhe kundërshtime para. Nëse dën protest për shkak të çfarë bën masacioni? Zotë shumë çfarë bën me zëjat veri. Nëse dën protest 15 herë, te mas 6 muajve arrin efektin se në asnjë qeveri nuk bën mas ditë. Që më thon kanë dalë në orë 10 para ditës disa njerëz protestë në orë 6 me rrotë qeveria. Asnjëherë nuk duhet për shkak të protestave. Po është kriju kauza. Është vërtet, pasi herë hiç. Qeverit kanë rënë për shkak të është vendos, do thonë janë në pajtim. Krejt njerëz të dinë se protestat e rrisin i parti politike. E fuqizojnë. Mobilizojnë komunikon, mobilizojnë. Mobilizojnë bazën e vet. Për këto pajtohemi. Po qeveria ka ndikimin e tyre zoti Gashi. Për shembull, unë pajtona me ato ku shpesh LDK-ja konsideroni sa Mustafën si kriminalist më të mirë që ka pas Kosova. Si pasojë kundërshtimeve të forta, protestave që kanë ndodhur zoti Isa Mustafa, edhe pse e ka kryer një po themi pak më shumë se gjysmën e mandatit të tij qeverisës, të suksesshëm bindjen e shumë njerëzve edhe jashtë LDK-s, s'ka konkurruar më për kriminalistë.
se, se gjatë asaj periudhe... Ka posë shumë protesta. Protesta kundër Jablonovici, protesta kundër asociacionit, protesta kundër demarkacionit. Për kontra Jablonovici të Jablonovici të kone rejshme. O, këto mune mi diskutu, po e kanë posë efektin e vetë, pra kundështimet e opozitës në atë ko, kanë qenë qajnë brëtojnë, po mirë shumë që është konsideru dhe ka bo punë të mirë. A sa i përket pyetjes ujë se çka po bën LDK-ja, Lidha Demokratike e Kosovës është në vazhdimsi në teren, në të gjitha degë dhe ndjekës e saj, tubime publike, tubime private, mobilizim, identifikim temave, identifikim problemeve lokale, pra është punë e vazhdueshme. Ne jemi të gatshëm për zgjedhje. Pra na kemi bo punë dhe konsiderojmë që kjo është platforma me cilën ne duhet me shku në zgjedhje. Si në aspektin organizimit strukturor, si në aspektin organizimit politik, si në aspektin e organizimit programor. Ne kemi bëllë programin qeverisës edhe programin politik, pra në tërë sferën e organizimit të branqën politik dhe partijak, të një partije moderne evropiane, ne jemi të gatshëm për t'i ofru alternativën tonë qytetarëve. Dhe po e ofrojmë çdo ditë. Edhe pse deklaratat e Lidhjes Demokratike të Kosovës pak po reflektojnë një farë frikë me shku në zgjedhje, në thonë me... Po jeni të kushzu për shkak të kryeministrin që duhet me dhënë dorëheqje, që rezoluta duhet me përmbaj këtë ose këtë. Pse nuk është LDK-ja e gatshme me shku në zgjedhje sot, pa kushte me zotin Kurti. Po, ekziston tashmë dy parti politike ekzistojnë, cilat janë gatshëm me shpërbë parlamentin e Kosovës. Po, vazhdojmë. Le të nisim procedurën, ku vanda e kryen punën. Çaj vije. Pra ju se prisni mo 40 në shkrim e kanë, 40 në shkrim ti kur vjen kuvendi para faktit kryen. Jo, qendrimi është kështu. Ku më marr LDK-ja? Nuk merr iniciativë për zgjidhjen. E PDK-ja ka 18, bën 78. Vetëm dosa si jap. A të rokan rajnë prapë? Po ti për më thu mu, pse ti nuk për beson rane në Albinit, kur vetë për konstaton që për rane? Po kush zanë, dhe thotë, po si hajde shkojmë zhe dhe për që kjo kushti e yni. Kushti me dhonë dërheqe. Du të jabdi gjiko ka thonë jep dërheqe. Po jep dërheqe. Po nëse dërme shkojmë zhe dhe, dërme shkojmë zhe dhe, e ki i vërtet këto që për dërme shkojmë zhe dhe, jep dërheqe dhe për shkojmë zhe dhe. Në për deklarën, nëse PDK i mbledh votat, i mbledh votat për ngritjen e një mocioni, a mbështet një, a i bashkoj ju, për të përshpërndarje të parlamentit. Po s'ki aty, është bëdo lakime thonë se përkroj. Pra përkarni. Po pa tjetër. Po qëndrim tjetër pra është këtër. Jo. Nuk është qëndrimi njëti LDK-s si para i një jove. Vesta se, jo, qëndrimi i para një jove Lidhës Demokratike të Kosovës është kë edhe është i sakt. Që është? Nëse Zoti Kurti është dërzun nga qeverisja, duke që është dërzun nga qeverisja, atëherë le ta kryjnë aktin e dorëheqjes si akt formal, moral, juridik, politik, dhe ne deklarojmë, kjo nën kupton, unë po e thamë me zonë, kom thonë edhe studio tjera, ne deklarojmë, sepse nëse Zoti Kurti ka frikën që mos... Spënim këto tjera, ku për jepin dikush tjetër po e merë pushtetin, deklarojmë se pas zgjedhje nuk morim pushtet, dhe nuk përkrajmë asë një parti tjetër, koalicion, grup partish që të morim pushtet. Që nën kupton, që ne dum zgjedhje. Pra dhe po e thomë eksplicit, kur do që kryonë të thomë, Zoti Kurti është i vetmi që e ka qelsin, sepse, ka t'i bëjmë në 4 në shkrime. Jo, duhet 2/3 për shpërndarit të parlamentit. 80 deputet duhet me votu me shpërndarit. Po, ajmë po thotë, si edhe në kuvend, edhe unë e votoj. Po, dhe të një vion aty, thëmë, ja, po, ju përdëri me u viktimizu dhe herë. Ja, s'po këtë viktimizuat. E ka marë përgjësin, i ka marë shku që të tonë, ka thonë nuk shkojnë bisedime, për pa i plëcu ato 7 kriterijet e ti të famshme, shkoj e boni marveshje shumë matronë, se se ka bashkim, tha që i sa Mustafa, lidhër me Zahed Nicën që e që i ka e tash për qunë, vetë me nëgjim, komuna me shumë i cebe, e kompetencat ja ka dhonë, të jash zakonshme në marveshjen e Ohrit dhe në marveshjen e Bruxellit, ta shë ka vesh formalizimin asoj që e ka bo. Ajo që e ka bo Zoti Kurti, në marveshjen e Ohrit dhe në marveshjen e Bruxellit, është e pak thyshme, që është e pak thyshme ajo që e ka bo Zoti Mustafa e Zoti Thaçi para ti. Ky ka shku, edhe 3 hapa, nësa ta Zoti Thaçi e ka bo një hapë, Zoti Mustafa hapë në dytë, ky ka bo 2 hapa tjerë. E ka bo Bruxellin edhe e ka bo
Ohri. Ohri. A më perceptem ai kush është. Sa ka bu ka hap ky ka bu ti hapa vetë. Më perceptem ju edhe çfet me pyet çfarë elektoratën e lëvizjeve të vendosur ata mendojnë që edhe Ohrin e keni bojë. Po dhe çamë botash. Po çu çamë bë morë, po është përgjithësi ju. Po sa kemi për detyrë bashna, edhe ato si detyrë opozitës edhe me dalë dhe me ashtu po, njerëz se kush ka bërë. Ne jemi të thonë un parlament personalisht. Meqenëse jam një është maj mirë i qështive të rëqeverisës lokale. Kur Zoti Sushti ka dalë në kuvendin e Republikës, me e prezentu, marveshën e Ohrit, dhe ka dalë me e prezentu rrejshëm, duke thonë se kjo dhe tjetë në bastë, se aty është, thot, njëra për pika, nëse zga bëj pika 7, thot, dhe të përdojnë praktika matë mija të këshillit e Evropës. Dhe pytja eme... Për rëqeverisë. Po, për vetë menaxhim. Vetë menaxhim, po. Edhe i thomën pyetja, çka konkretisht mendon ti me praktikat më të mira të qeverisjes evropiane? Po, ke pyetur çka mendon? Ai gjykë ka zgjedhë çfarë bën? Po, vetëm një minutë, Edhe duhet tha, konventin kornis për lirinë dhe drejtat e njerëzit. Aty thash zot një të mashtru se i vetmi instrument i Këshillit të Evropës që merret me veçeverisjen lokale është karta e veprimit të veçeverisjes lokale. Edhe ti jetu rrethë që merret me autonominë lokale. Se fjali gozën palsh u gozën lociales nuk e kuptojnë publiko zot Negoshi. Po tash nuk e kuptoj gjë më mund të ndodhë këja me prispin e DK-s po. Ne merret me gozën lociales, kështu që gabim i ke për shmej. Shumë fjali e gjatë, nuk e kuptoj. I ke për shmej gabim, por ne më rëndësi është me. Hajde, hajde, kjo mund të më shtru kërkesë për DK-s. Çka kisha po shef, DK-ja më bon, pse ju mos me dalë në protesta, se më duket që nuk është të e kryt aman rolin opozitar. Edhe për dykëja të të me thimë protesta, për shumë njerës, së diki të vujt për rritjen e shmimeve. Apëten, unë për kuptoj këtë vështrimin ju kanë zvoglu rrugat njerëzve, për shkatë që market me hi, nuk mund me blia haqen për njo me rrugat tyne. Unë për kuptoj... Edhe nuk i thirë askosh me dalë në protest. Unë për kuptoj këtë vështrimin tuaj se protesta është një formë direkte e komunikimit dhe mobilizimit qytetar, pajtona. Po metodologjia politik bombës dhe opozitarizmit që e përbojmë është një metodologji tjetër. Që na po besojmë që ka me pru rezultatin më të mirë. Këto do ta shohim. Për shembull ishte një deklaratë e zotit Kurti 2019 në presin, kur flet se inflacioni është dikon 4-5%, pra dhe shesi, para mënojt që thotë qëfar u pindodhë poplit, inflacioni është 5%, tash inflacioni është, sa kam ri, dështëta 30%, ka posë shmimin e vojt, pra mund të shkaj, kështu që mënyra se si i përdor opozita, sigurisht e kanë dvete, pa ajo që do të ashojnë pra, se mund do të që opozita, kjo strategi opozitës, funksionan, në zjedet lokale ka funksionu parim, pa protesta, zoti Kurti ka arrit vetëm në 4 komuna, realisht për pak vota, edhe në Gjilan, ka mujt me hup, edhe në vendet tjera. Ta shojmë nëse mundet me funksionu kjo metod. Kjo metod lëkohet të qëndrojnë. Kjo metod aja që është një garë përdujmë me një garë mes liderve, pra tash, nuk është mo... Mendoj që është një garë ma e drejt për drejt, pa i tonë është një garë ma e drejt për drejt. Dhe që është situatë asët? Dhe të tjetë një garë cila dhe të ketë populizmin, mashtrimin dhe korupcionin një në nonë. Okej, që është përbalat që kjo? E dy partive kryesore të pakën, LDK dhe PDK, që do të shkojnë me programu. Njëmi bindun që do të shkojnë me programi jashtëzakonisht mira dhe LDK-ja dhe PDK-ja, jemi bindur që programi LDK-s është programi i durë, sepse e kemi bërë publik. A, po atë lëvizjen e PDK-s, me Bedri Hamza? Po. Qështë i dukë? A, mendoj që kanë bërë një zgjidhje cila, si mas tyne, arrinë me mobilizu votën e PDK-s dhe nëse do të arrinë do të ishte mirë për opozitarizmin përgjithësi. Një kushtar që ma shumë është kandidatur kunder Lumirit, se sa kunder Zoti Kurti? Nuk është ashtu. Nuk është ashtu. Tatë për të kësë tash pëthojnë që të dëkëja me akën për vend tret për luftojnë. Tash të batuta që për ne s'kanë shumë rëndësi. Për ne më rëndësi është që platforma politike që ofrojnë në zeja tashme nacionale të kuptohet qartë për qytetarëve, të kuptohet sakt për qytetarëve, për shtaj kemi bo gati një vit për bo që i kemi bo publike dhe me cilën përpunojmë në vazhdimësi dhe qytetarët kënë mundësi zgjedhin. A dojnë me zgjedh një platformë të mashtrimit dhe të korupcionit, a dojnë me zgjedh një platformë cila jep shpresë për zhvillim, e cila duhet me uprovu. A keni mendu me ndryshu kandidatin si për të këja? Jo, nuk është në diskutim, asë nuk dhe tjetë në diskutim. Unë mendoj që përverja opozicës e tanishme është e mirë me që Zoti Kurti do të aketë të pa mundur me portretizu
opozitën me një anë dhe vetën në tjetërën anë. Pra, e kemi edhe një debat për mëna opozitës dhe për mëna LDK-s, PDK-s. Oshtë farë konfrontimi. Unë besoj që kjo gara, që është kriju që tash me emrimin e Zotit Hamza si kandidat për kryeministër, ka me mobilizu votën e PDK-s jashtëzakonisht shumë, po unë mendoj që ka me mobilizu edhe votën e LDK-s për mëna edhe votën e AK-s. Pra, me një kandidim të meqëm të PDK-s, ka me dhezë edhe ma shumë opozitën që me marrë edhe me nxjerë maksimumin nga këto zjedhe. Në anë tjetër, këto deklaratat që janë originale, nuk janë kështu të paramendume në dërmjet opozitës, unë mendoj që i bojnë mirë me që Zotë Kurti ka më mundu me portretizu vetën unë kunder këtë votës, pra unë kunder opozitës edhe Amerikën e këni tjetër në anë një mujtë tëmbë. Me që tha të... E dëgjoj shpesh këto, pra Zotë Kurti një men është i njëjt i njëri, po nuk është i njëjt i njëri si në 2021 në fushat, si të tashko. Tash kemi një kur, pra jashtu në epitetën që përjep Arbeni si opozitor, po është një kryeministër që e këna po të qeverisë. Pra tash nuk mundet e njëjt afore me dhe s'dyherë. Pra, që ka një koalicion kundër meje, ndërkohë që ke qeverinë me 50% si kërkush më parë. Edhe për ata që nuk e di se si funksionën qeveria, me pas një qeveriti, ku nuk je përgjigje të një farë partneri aty që të blokën në se cilin hap, është përparësi i jarëzakonshme që se kanë tjerë. Në këtë të rishë të rishë e jarëzakonshme për qeveri se dikuj. Nuk ka hekë dorë, nga këto teknika, ju kënë po për shumë në vazhdimësi vidët, gjithmonë e atakojnë opozitën. Kur flitë për kompromisën, dialog, gjithmonë e atakojnë opozitën. VV-ja, po mdoj, analiza jote është racionale dhe drejt, po VV-ja nuk ka hekë dorë nga teknikat e vjetra, me që endë beson se ka material për me denigru opozitën po. Është pritje jore Ole, për shkak që fushat zgjedhore politikanë bëhen puro politikanë. Na kemi pasur më herët zotin Thoçin, fushatës 3 zgjedhore janë gjithë kënë jamë në misioni ri dhe janë skepin fillimit. Ajo fushatës zgjedhore është komunikim me publikun, tash sot din të si rival politik, mi atësik të ndert një burimur, mi atësik Martin Berisha, nga Nea Kupin, kësë përdorimet dhe kriminalitetin, rezervat setnore, mi bind njerës që Ridvoni është shok i Kurtit dhe i ka kësë përdor parat që janë dediku për rezervat setnore, ajo që është e LDK-s. Nuk do më thot që votu si është ekstofesio i bindon dhe më thonë fushat zxedhore Kurtit zgodzan në silë mosin 2021. Dhe thot që ne kena post me misioni i ri. Ajo që ka ndohë... Ajo që ka qeverisë... Ajo që ka ndohë që ne të qesim po në pa kualitetin e qeverisës dhe mënyrën e qeverisës Zotit Kurti dhe televizijës vetëvendosje. Po le të shihet për njerëzve se çka kanë qeverisë dhe që është kanë bo. A, mërej që kemi bo punë të mirë. Mërej që kemi bo punë të jashtë zakonë shme. A, kemi kosën. Në të shush për projekton kohën, zgjedhët vitë në arshëm, po prognoza të tojnë që... Kurte që të jenë koha, këto skandalet kanë shpërthy, qytetarët janë të njohur me to, nuk është më i miti që i pak korruptosh mërisëve të vendosjes së Albin Kurtit. Nuk ekziston më. Ajo nuk ekziston më. E mira që do të jetë nga këtë veshërimi im si qytetar në këtë fushatën arshme, që presë se të jetë, që do të jetë fushatë për program konkret qeverisës. Ndoshta do të jetë për herë të parë në Kosovë. A mo është e mundur? Parimi për thotë fushata pastaj diktohet edhe ndryshe. Është i fortë ai që i merr me vete pastaj gjithë programin e vet, sepse profilin e kandidatit e ka zgjedhur një njerëz që do të fokusohet në qeverisje dhe në ekonomi. Zoti Kurti e ka programin, po supozoj se do ta ketë programin dhe propozimet e veta, dhe normalisht këto platforma do të përballen. Okej, në atë hapësirën e vet politike dhe ata do të mundohen. E Vjos Osmane ku është në presidencë? Presidencë, po, po, ju e kene amnestu një atëri herë, kene mujtë mërzu Vjosë Osmanë, po e kene amnestu. A ka qenë strategi e Lidhës Demokratike të Kosovës me rikëthy në farë, se në elektorat i Lidhës Demokratike ka shku me Vjosë Osmanë të Albin Kurti, që ka qenë ma ekstrem. Edhe që ka amnestim që ja kene bo në vazhdimësi Vjosë Osmanët, a është, se më tonë, strategi e LDK-s,
për me rikthy për mesoj. Jo vetëm zonës Osmani, duket edhe listës Guxo, për shembull, nëse shohim edhe normalisht ne nuk kemi antarëve të tjerë listës Guxo, LDK-ja ka qenë me kujdes. Nuk kemi asnjë arsye dhe nuk kemi asnjë arsye që një pjesë të konsiderueshme të njerëzve tonë të paknoshëm në rrethana dhe kohë të caktuar para arsye të caktuara të njëkun përgjithmonë. Normalisht që do të lëm rrugën hapun që ata të kthehen në LDK. Pra ju e lëni derën hapur, më kthy edhe Vjosa Osmani. Thash për elektoratin kështu fol. Edhe Vjosa Osmani si elektorat mund të më kthy, po jo si leadership. Sepse ajo që mund të më në një pozicion tjetër ka një parti të vetën se kandidatë për kryeministrë e LDK-s. Qysh? A mund të më u rikthy si kandidatë për kryeministrë e LDK-s? Kur? Vjosa Osmani. Stasha? Nëse jep dorëheqje për kryeministrin. Ka shans. Po çka është shansi? Vjosa Osmani e ka këtë synim. Zero. Zero shans. Po pushë që ka kësi synime. Çka nëse e ka? Po pas lëvizjes se bën këtë gjë me Homs. Po ku kush asoj, po le të kesh kocin. Ju jeni kundër. Po s'ka mundsi. A mendon se Abdixhi ka mbledh vota më shumë se Vjosa Osmani? Po s'ka lidhje hiç ajo punë. Vjosa nuk është LDK. Ka dal vet vullnetarisht për LDK, ka formuar parti tjetër. Po çka nëse Vjosa si kandidatë në poshtë kurtin, si kandidatë e LDK-s? Pse do të më ka çka kundër? Po s'ka bëj kjo LDK-ja, Vjosa nuk është LDK-ja. Parim, se ajo ka një hipotezë. Okej, është hipotezë, a është informacion se është hipotezë i cili s'ka kurfa logjike me komentues. Ka parti tjetër. S'është më LDK, nuk po na bëtim se ka parti tjetër, ajo ka pas parti tjetër para se më shkute që kjo parti. Fakt, zyrtarisht tash nuk ka parti fare. Po jo, ka po për shkak të një afërsie që ka pas Abdixhiku me Vjosa Osmanin. Tan kohën edhe njerëz të tjerë të LDK-s kanë pasur vështirësi me Vjosa. Po ne po pesë arbitrin. A mendon se Abdixhiku si ka më shumë vota se sa Vjosa Osmani? Ne votën pa vlefshme. Po e kemi votuar. Çka nëse i ofrohet që kjo mundsi LDK-s? Nuk e kemi votuar. Kemi përgjigje të korrektësisë fakteve. Po pa juve se zhbo presidente, me gjitha ato unë mendoj që... Dikush në dashmë në presidente. Arben, e po duket e pa mundur jo logike hipoteza që e viti parimi. Arben, nuk e lojna na, a nuk na vjen ajo. Jo se mori na. Pse? Pse s'na duhet? Lutfi Azhiri ka thonë që vjena demokratit se me mizërin Osmanin partit. Ti po mendoj që Abdixhiku se vota ma shumë. LDK si vota ma shumë, kryt LDK është Abdixhiku. Lutfi Azhiri ka thonë që LDK ka mlidh mend, edhe ata që e kanë praktis Lidhën Demokratike Kosovës nuk kanë më vend në LDK. A është edhe më tutje që këtë qëndrime? Në shumë, në shumë, në shumë, në shumë, në shumë, në shumë, në LDK-s, po tani bojnë ndryshime, bojnë reforma. Shef, njerëzit janë të mirë se ardhën me o bashkëmun LDK, po kjo ardhë që është po e sugjeron ti, me një katapultim në kryet partis, asë nuk është opcion, hiq, asë nuk diskutohet, asë ka mundësime o diskutu. Po ndryshe, krejt ata që janë aty du të me dalë, e mi alona soj mi thonë që ku jesh. A mundet mi e në mund fushat, Vjosa? Qëtë me rolin e saj pasiv si presidente, me gjitha të ti? Po mundet e edhe, naj hod, naj takim, naj... Po dhe si kështojnë presidentit. Po dhe si kështojnë presidentit. Jo, po na kemi po një... Po mënoj se du të... E kemi po një distancë... Nuk duke që e format, zunë e Osmani, për që mënë me të këtë punë dikon në elektorat. Po presidenti atë të posën. Po, elektorati i Lidhës Demokratike të Kosovë, me gjitha të është inteligent, nuk ka nevojë për shumë i sharetë, shumë të mdhaja, ajo, na kemi po një farë distancimi mes Vjosa Osmanit dhe Albin Kurtit, e kemi po një amnistit vazhdushme Lidhës Demokratike që ka pasur ndaj Vjosa Osmanit. Pra këto i sharetë mjaftojnë, këto shenja mjaftojnë nga njerë edhe për elektoratën. Po, unë mendoj se presidentja, po presidentja, kush do qoftaj në detyr, duhet të ketë sjellje presidenciale dhe të mos përzihet në zgjedhje. Ai ka pasur 3 vjet i bani sot. A, ka qenë, shpesh ka qenë pal, me qeverinë. Duke fillu prej rastit të kërpërkurit shtetit, me shkarkimin e kryetarës KQZ-s dhe disa rastit tjera ka qenë pal. Ska qenë presidenciale. Sot i bani 3 vjet, apo? Nuk e di. Sot i bani 3 vjet, po duket, kështu ka qenë. I ka dhe 2 vjet, për paska. Se mandati prezidentit është 5 vjet, edhe 2 vjet. Saktësisht edhe 2 vjet. Saktësisht edhe 2 vjet i bie. Teori tjera, nëse mundu me i diskutu që... Po jo konspiracion, hajtë të bëjmë analizë politikë. Jo, konspiracion. 2026, Argon ka me qenë një test i ri dhe ndoshtë edhe një pikë përmbyse me që ka më zgjedhë presidenti i ri. Edhe aty me që të konspiracion. Po, vishë një ndërhyrë, po du me bërë ta, në falë, kërkë folje. Pra, po ikim hipoteza, po dalim të çështjet konkrete. Escobar, pra në vizitën e fundit, tha që zonja Vjosa Osmani është garante e raporteve të Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra kjo është deklaratë që e ka bëj. Unë me, jo pa ironi, këmë thonë që i fundit,
para zonës Gjosa Osmani, që përbjeri para fundit, garanti këtyre raportëve ka qenë Isa Mustafa, që e murë dëtyrë për rëzimin e qeverisë Kurti, atër Kurti ne, në emën të rujtjes e raportëve me shtetet e bashkumet Amerikës. Apo shetë që zonja Osmani atëherë ka qenë non të kundër të Isa Mustafës. Tash, pas sa vjetëve, pas 3 vjetëve, 4 vjetëve, vjen në pozitë ku kjo du të me qenë... Po që kjo është rrënë politika? Por para diskutimit për hipoteza, më mirë me folë për realë politikën. Që e patën vetë në gjadacin, ku është karkun, ku e mujti Isa Mustafa, Fatmir Sejdiun, e Fatmir Sejdiun patë mujtë në gjadacin, e daci të thakë kur gjosë për metë për atë dyja. Pra, atë realë politika, mune me bo dhe prognozë, që ka pritët ndodhë në vitin ashme, mësë në dy vitet ashme. Pra, jemi në zgjedhje të nivellit evropian, pra për parlamentin evropian dhe institucionet të nivellit evropian. Ka zgjedhje shumë vende antare të bashkimit evropian edhe zgjedhjet në shtetet e bashkuara të Amerikës cilat janë të paparashikueshme. Dhe rezultati mund tjeti paparashikueshëm dhe pastaj sjellja ndaj Kosovës mund tjeti paparashikueshme. Pra këto të panjohura, normalisht që mundur me napru deri të teoria shumë e besushme e Zotit Berami, që dhe thot që ne mund kemi zgjedhje para muajit të torë, para se të kryon zgjedhjet në Amerikë, sepse duhet të kryon do punë Kosovë. Dhe kjo mund të jetë njona prej mundësive, por në këtë rast, ne nuk jemi përgjegjës si Lidha Demokratike Kosovës. Në rastin e parë, ne kemi qenë përgjegjës sepse kemi qenë bashkë formuës të qeverisë. Dhe tash, bara i bjën zonjës Osmanis është pashformu se është i koalicioni qeveritarë që qeverisën. Pra me qenë garantë të raporte me Amerikën? A do të mbaj, tash mbarë vetë mbarët për isoj, se deri ku do të shty, se qëfar qëndrimi do të marë, se qëfar pozicioni do të marë, është krejtë në diskrecionin e saj si politikë bërësë dhe sa do tjetë presidencialin në sjellin e saj. Unë presë që do tjetë dhe do duhet ishte kush do qëtishte në kryet në zyre në presidencës dhe të mërë përgjësi për garantimin e raportet me shtetet e bashkuara të Amerikës, sepse garantimi e raportet të Kosovës me shtetet e bashkuara të Amerikës është garantim i egzistencës së Republikës Kosovës. E që zonja Osmani au ka marrë këto mardhanit LDK-s që kanë pasë shajta me shtetet e bashkuara të Amerikës, Albini au ka marrë me Gjermanë, së të shenë paleat. Nuk është e vërtet, kjo. Ta shte... Me ja ka marrë, jo se... Zote Berami, të edhe rrugovin. Edhe rrugovin. Këtë e më batuta që mundë më do pak interesant kështu. Po, të edhin se pozicioni presidentit dhe kryeministit është funksion. Po, dhe i përkonsum ditor. Ja, është funksion. Dhe funksion normalisht është funksion institucional. Dhe normalisht institucionet amerikanët duhet me funksionuar dhe punu me institucionet shtetërore. Amo, jashtë kësoj, aje që përdo të Artoni është reale, bro. Cila? Mërzimin e qeverisë, atëherë kur Isa Mustafa me drejtë u bo garanti raporte me shtetet e bashkumet Amerikës, a nga po qysh Gjermant, Francest, pra jo krejt Francest, përfajsus të të në këtu, i kanë bo dhe demarsh të LDK-s. Pra, ka pasë dhe përkroja që jepshin LDK-s, kalun tek levizjave të vendosje, pra, ndodhin ndryshme. Ta shtetit ta menagjojnë. Tash ata vinë vajtojnë të nasë që ka ndodhi. Menagjo, vete ki përkrovet menagjo. Le ta shkarkojnë, po dërë me thonë. Po le ta vete a kam përkrovet. Ju e dini që ka për kishë kjo Viola von Kramon. Për shdo që të vendim qeveris, për shdo që ndrim. Për mosat këndër Covidit, për mosat ekonomike, dojkin me qmenve të vendusje me to. Ta shohën e shohën me mira. U shtë njëti përson. U kanë rezikë dhe me hinë të qekë pisoj. A e kujtohën në deklaratët e Zotit Kurti, Kosova nuk është në Amerikë, është në Evropë. Të mbrojt Lajçakun. Po, nuk është në Amerikë, thash në Evropë, na duhet me punu me Lajçakun e me Borelin. Isha kra me metë, na të i kujtu deklaratët e Kurtit edhe një mandat tina. Mërës janë të i kujtu, se të i kujtu, përkujtoj për hirtë argumenti që përështani ju këtu. Së ndryshë, ajo që kemi nasi pozicion, është programi jonë politik dhe alternativa... Në zidhët ashme, qërshor, gosht, shtatora, kërdo që morë. Zidhët demokratike e Kosovës hënë në proces zedhor për dalë para. Ambicja LDK-s... Në më thomë 1.50% me dorë, më shumë se kurë, ja? Jo, 1.50%. Ja, Albini 7.10, kua? Në skenën politike, me dorë e para. Oshtë ambicja modhe për momentin? Oshtë ambicja dhe ale për një partijë si Lidha Demokratike Kosovës. Dhe kush do që ka më pak
Sa... 13% në e para. Ma pak se sa medale para në zgjedhje nacionale, atëherë nuk duhet me kone... E që shumë në me pos pizje medale para një parti që... Duke që në kryetari grupit parlamentar, konsideroj vetin si njënjë për personave... Po, që mëson sëndoshe ke medale e para... Nëse do të kisha ambicje ma pak se partia medale para, atëherë nuk e kam vene. Unë ma shumë po pese që kjo dëshirë se sa ambicje, për shkak që është ambicje në ashtë sondazh nuk ka dole të këja pora. Është ambicje e marshme dhe Lidha Demokratike Kosovës. Sa sondazh ka dole pora lë të këja? Duhet me synu. Sa sondazh ka dole pora lë të këja? Si vjetë e vitin e kalu? Në sondazhin popullor të zgjedhjeve lokale të vitit 2021. Sondazh për zgjedhjet nacionale, kënd do ta votoni këtë diele. Unë nuk kompo, sondazh janë zërë në këndë forën. Ato sa atë... Kjo tani nuk i bjen ambicja, Arben, kjo i bjen dëshirë. Po njëjta debati kemi bërë bashkë tonë çet njëjtën studio kur ju thosha se LDK ja del para. Hardina i po thotë unë do me kon president. Në të kjo apo thotë do me dole para. Po normal do të marrësh dëshirën e molës së cilës parti. Po ndryshe nuk ka logjik me ekzistu. Më thonë do me dali dytë, ai tretë, ai pesti. Ti e bën programin për me dali pari. Ti e bën ofertën për me dali para. Ti e bën pleonin për me çeveris vendin. Pastaj është në zgjedhjen e qytetarëve do me ta dhënë besimin. Ai besojnë se ti plomni, ai besojnë se asoj oferte, ai besojnë se ti për kushtimi, ai besojnë se ti leadership. Po, jashtë pjesës së së zgjedhjes së qytetar, nuk është zgjedhja tonë. E kuptoj se më rrim me kokën. Na flosëm, a keni a kem rrim me shkutë? A keni boz për të? Na kem rrim me shkutë qytetarin çat mos. Për momentin ne besojmë se jemi jashtëzakonisht mirë. Besimi jon, pra për te ambicës dhe përçmisht, besimi jon. Kuptosh me çka ose cilla parti e regjistruar në KQZ mundet me menu që ta, po ako... Qa po thume po vla, me po betu që kemi me dalë të porta? Sa sëndoshe keni dalë të porta? Kush i ka bërë të sëndoshe? Na kemi bërë sëndoshe tona... Po ju si parti bani sëndoshe, po, na kemi bërë sëndoshe tona... Edhe? Sa keni bërë? Rritja e Lidhjes Demokratike të Kosovës është eksponenciale. Rritja e Lidhjes Demokratike të Kosovës, me trendin që ka shku, përçmëri tona janë që LDK me konë pretendenti kryesor për me konë i pari. Por këto janë parashikimet e juaja. Parashikimet. Siç kanë qenë parashikimet për zgjedhjet lokale. E kuptueshme, e kuptueshme. Ne ishim në 12% dhe ishte vështirë me besu dikush që prej 12% na mundën me dalë. E kuptueshme qendrimet e politikanëve, pra edhe tash si jemi në prag, po themi. Nuk po duhet të ngjosh si patetik në këto deklarata se nuk është qëllimi, nuk është as profili. Ajo që po duhet të thonë është se ambicia jonë është reale, ambicia jonë është e matshme, ambicia jonë përkrahet nga një strukturë partijake jashtëzakonisht e fuqishme, ambicia jonë përkrahet nga një program qeverisht i jashtëzakonshëm, por nuk përkrahet asnjë sondazh. Sa do të mrim që të përkrahet me votë qytetare, kjo mbetet shihet. Ajo që thonë njerëz, pra, ose analist politik, ose njerëz që pra, edhe gazetarët, se shpesh tash gazetarët kanë informata, ose njerëz që merren me politikë, një sondazh, një perceptim, përvojë, numra, pra, gjithçka që japë vin detin e analist. Pra, jo pak sondazhe, herë publike, herë jo publike që jenë bo, të regojnë që mbase, pas 3 vjetë qeverisje, opozita mund të ketë shumicën reale, pra mund të marë shumicën reale ose shumicën shqiptare. Që i bijem bi 5-9 mandate mund t'i marrin PDK, LDK, AK. Pra, kjo është edhe ajo qëfar është provu këture ditëve, pra me shty si ideja është që ai që e ka shumicën, cili do blok se e ka shumicën shqiptare, ai duhet t'a bëj qeverinë e ashpër. Po është kushtetuese, nuk është... Jo, s'o kushtetuese. Është kushtetuese. Jo, s'o kushtetuese. Grupi... Kushtetuese është... Mune shmi marë 45 deputet, ose 30 deputet... Qa që e për shumicë në kuvend e për në qeverinë? Jo, për flas për diçka tjetër. Po flas ka për shumicën shqiptare. Ata që i kanë shumicën shqiptare, bie fjala. Nuk po, ai që ka pasanej. Pra, është ai kushtetuese që thotë. Si ai kushtetuese? Nuk mundet shqiptare si shqiptare. Çaj që i bën 68 apo më shumë në parlament çaj e bën qeverinë. Jo, po flas për legitimitet, po flas për legalitet. VV-ja me lista. Po shtroj në rrafsh të legitimitetit. Le ta kthejmë, le ta përmbysim situatën në një formë tjetër të analizës. Në formën e pjesëmarrjes qytetare në zgjedhje. Është vërtet që në dy palë zgjedhjeve të fundit nacionale ne kemi pas një mobilizim të jashtëzakonshëm qytetar për ndryshim në udhëheqjen politike. Në zgjedhjet e dy vitit 2019 ka pas një përkrahje të barabarësisht të njëjtë prafërsisht mes LDK-s dhe vetëvendosjes me një deputet më shumë lëvizja vetëvendosje dhe domethënë rreth 200
6.000 LDK, 215.000 vetëvendosja, vota që i kemi marrë, dhe pastaj mbas aty në ndryshimeve të garantit që patëm na si obligim qytetar dhe shtetëror dhe nacional, LDK humbi gjysën e elektoratit vet dhe ra në 112.000 vota. Dhe kjo është e vërtet, këtus nuk mundem me muhu, po çka është e vërtet, që mbas zgjedhjeve nacionale, pra në zgjedhjet nacionale të vitit 2019 dhe vitit 2021, në krahasim me krejt zgjedhjet tjera, ka qenë pjesëmarrja më e madhe në historinë e Kosovës. Pra, votat e vlefshme në vitin 2019 kanë qenë 242.000 vota, nëse zgaboj. Në zgjedhjet nacionale të vitit 2021, votat e vlefshme kanë qenë 272.000 vota të vlefshme. Me njëherë në zgjedhjet lokale, jemi këthy në normalitet votus. 220-230.000, pra pjesëmarrja normale në zgjedhjet në Kosovë, është mes 720-740.000. Pra pjesëmarrja normale në zgjedhjet në Kosovës me 720 dhe 740.000 vetë pjesëmarrës në zgjedhje. Me automatizëm, levizja vendosë vetëm prej pjesëmarrjes matullt, në zgjedhjet e fundit lokale i ka humbë 140.000 vota me automatizëm. Lëvizja vetëvendosje në zgjedhjet lokale të vitit 2021 që i bën rreth 6-7 muaj mas zgjedhjeve nacionale i ka humbë 290.000 vota. Pra besueshmëria në lëvizjen vetëvendosje për 6 muaj ka ra. Dhe unë jemi bindur që çajo përkrahje për lëvizjen vetëvendosje e rën është edhe sot. Qytetarët e Kosovës do të marrin, do të kenë një proces normal votimi. Në do të kenë një proces të mallkimit të asnjë partie, por jemi bindur që ne duhet shkojmë me platforma dhe qytetarët të shkojnë të zgjedhin platformën dhe programin qeverisë i cili është më i mirë. Kjo është diskursi që po mundohem të ndërtu. Jo nëpërmjet protestave, jo nëpërmjet demonstrimeve, por nëpërmjet programit dhe alternatives. Dhe për këtë jemi bindur që është mënyra më e mirë e bëmit politik. Për këtë jemi bindur që është mënyra moderne e bëmit politik. Dhe për këtë arsye na po shkojmë me këtë platformë, që të shkojmë në zgjedhje normale, me platforma normale, me programe normale, të matshme, debatushme, dvim të debatojmë bashkërisht me ju, së cilën pikë, ku qalon, sepse normalisht që do të ketë vende ku qalon, vende ku do të jetë vështirë me spjegu, do të jetë pika ku do të jetë vështirë me realizu, dhe të debatojmë bashkë dhe të shofim se cilë është programi më një mund që për me qeverisë vendin. Kur bërë zgjedhjet? Zgjedhje... Drejtora dhe si jurist. Zgjedhjet dy... Pra, qka është kushtetu se që është mandat të regullt, kur është afati parë në mandat të regullt, kur mandati i fundit, e kur jenë prit tjetë e ju ja, pra tash si politikan, më mbajt zgjedhjet edhe për du me marë pas taj pyket e fundit të parimit edhe artorit. Nëse më i me këshyrë telefonin su pak për data, kalendarin veç. Afati i por kushtetus kur mundet me pas zgjedhjen në Kosovë është jo ma vonë se 30 dit para skadimit të mandatit i cili konsiderat që skadon ditën e konstituimit të institucionet që i bjen me 22 mars. 22 mars 2025 është afati fundit? Jo, 30 dit ma heret. Të pakten 30 dit që i bjen mas voni kur mundet në muajt të zgjedhjen në Kosovë janë me 16 qëshorë, zgjedhjet rregullta. 16 qëshorë? 16 shkurt. 16 shkurt, 2025. Jenë mas vonti. Mas voni kur mundet më zgjedhjet. Dhe mas heri kur mundet më muajt zgjedhjet, është një muaj përpara që mundet më rrot dikon 12 janar. 12 janar? Zgjedhjet rregullta. Zgjedhjet rregullta ma herët nuk mund të ketë. Zgjedhjet rregullta do të shpallen jo ma vonë se 4 muaj nga dita e mbajtjes. Që i bjen? Dhe jo ma heret se 6 muaj nga dita e mbajtjes. Që i bjen? Nëse zgjedhjet mas lart i mbahen me 16 shkurt, ato do të më shpallë 4 muaj për para. Që i bjen 16 janar, 16 dhjetor, 16 nëntor, 16 tetor. Por, kjo është afati më i lart i moshëm. Normalisht, data zgjedhjeve duhet më shpallë mas lartë në fund gushtit ose në fillim shtatorit. Për mënyrë që me kap afatet kushtetuse. Në fund gushtit, fillim shtatorit duhet më shpallë nëse shkojmë me... Presidentja duhet me i thirë në konsultim partit politike. Nëse shkojmë me treguta. Për ndryshe, zgjedhjet... Forma tjetër e vetëm shpërndarja ose dërheqja e qeverisë. Forma tjetër, do më thonë... Shpërndarja kuvendit ose dërheqja e qeverisë. Janë 4 forma. Shpërndarja kuvendit,
Do të thonë, shkurja në zgjedhjet rregullta e para, që është normale, natyrale, si s'ka ndodhur në Kosovë, mundet më ndodhë sa e radhe, është emocioni mës besimit ndaj qeverisë. Po, po, i dim opcione. Është, këtu po kërkoj analizë. Pra, tash, të falenderoj që e shpjegove këtë pjesën e afatëve kushtetuese. Po, tash po kërkoj qëndrim politik, ose një opozitarit, kur beson, a menon që ka me të mbyllë mandatin, apo mund të shkohet më shpejt? Janë dy momente kritike që mundën me provokon zgjedhje. Edhe qka provokon zgjedhje? Janë dy momente kritike të cilat Zoti Kurti ka fillu me animu si momente politike. Do tjetë, njëri për momente kritike është mes 16 prillit dhe 16 majit, pra presioni për nëse do tjetë e vërtet që është ka kadal publike për qështje në asociacionit. Që mund përfundonim pasaj në qëshorë në zjedhi. Po, në mëna 25 ditëve. Do tjeshte vdekje për ushe për Kosovën, nëse do të refuzuaj aplikimi saj, se do të mbetet në procedurë, se s'ka ndodhë asë e më refuzu, po mbetet në procedurë dhe mbetet pakten edhe për një vitë. Në procedurë dhe pasaj për një vitë mund dërshoj skena politike evropiane dhe mund të ketë shumë rëzikje tjera. Në të kundërten, Zoti Kurti ka edhe tri sfida. Njënën e ka kry regjistrimin e pronës e kishës ortodoxe. Për palastirit e qarit. E ka sfide në radhës si duket e ka kry qështjen e manedhës përdashme në Kosovë dhe ardhe në fondeve të pak të mështu deklerua zë dhe nësë kërministrin bas takimit që patë. Betëm Serbia është të mundu me shtypër në përdorë kunder Kosovës në këshilën e Evropës. E dyta, e treta është asociacioni që nëse të dërgohet në gjukat kushtetus do t'ishtë edhe një thyrje tjetër e premtimeve të Zotit Kurti, nëse të dërgohet para 16 majit. Ja, ato e dërganë se një një që bëjnë dy. Dhe e katërta që është po ashtu problematike për krejt narracionin që e ka kryu Zoti Kurti në egzistencën e vetë politike dhe sidomos në këto tri vitet qeverisës, është zgjedhjet në veri. Pra të katër kauzat që i ka ndërtu, të katërta të përshkatron vetë brana 4 muje. Edhe prapë se në me fitur zgjedhjet. A shko Zoti Kurti me 4 kauzat të shkatruara në zgjedhje... Pse speqanje? Vesh të përfondër. A shko me 4 kauzat të ti të shkatruar në zgjedhje në janar, apo për mos me shkatru kauzat provokon zgjedhje në qëshurë. Okej, të rëpër. Problemet janë aty. Dhe momenti i dytë kër mund shkohet në zgjedhje, është në shtatorë ose tëtorë për t'i ikë që ati problemet që mund ndodhë pastaj me një administrat tjetër të mund shme në Shtetë Bashkuarët Amerikës. Pra që të janë rrethonat politikët cilat vepronë Kosova, ne jemi shteti vogël, varëm shumë prej zhvillimeve jashtë. Pra dhe vetë eksistenca e Kosovës, politika dhe demokracia... Varën për i këtëre zhvillime. Pa tjetër, varën shteti jashtë zakonisht në maja jemë na, pra prepotenca që Zoti Kurti e ka kultivu se ne jemi shtet dhe shteti duhet këtë mardhonje, pra mardhonje është merë dhe jep. Tash, ka me pa në praktik, qëka është mardhjone merë dhe jep me partnerën ndërkomtarë në rasin merë dhe jep e pat me kishën, rrasë e me rëjep të ashtë të taket me asacionin, me rëjep me tjerat. Pra, leta spjegon vetë që atë me rëjepën që ashtë masi për ka qef me përdojë narracion dhe shprejhje të cilat në një moment mund me në dohë pak interesant se po i thetë kërkush tjetër, po kërkush tjetër s'ka dashë më ashtu që është osjaj. Me këtë rrasë, ja bojmë edhe një reklamë kësaj faqës me rëjep. Zoti Gashi, të falenderoj shumë që ke qenë sonte. Falenderoj edhe ju për debatin konstruktiv dhe frëdhënës. Falenderoj, falenderoj, parim, falenderoj. Artal që ishte sonte. Po, që lidova, nuk ju shoha. Po. Ka një livdu ma shumë gjatë fushotës. Këtë politikanë, po besë, ju e analista. Këta me edhe ka vokin me livdu, se në këta s'kem komi livdu. Që guzderum, ne bashkë shrijem të hanën, mirë pofshim.